Beson tek dashuria që dhuron Arktim, surpriza dhe dhurata. Bashkohu me Alt Telekom e Eagle Mobile dhe zbulo muajin e dashurisë. Gjatë gjithë muajit, lojra, grafiti dhe aktivitete tek tre vëllezrit Frashëri. Kinema e hapur me filmat romantik më të njohur në Parkun Rinia. Ndërsa më 14 shkurt, bëhuni pjesëmarrës në Garën e Dashurisë, Diga e Liçenit, ora 11. Karaoke show, Amfiteatri Liçenit, ora 12. Hapja kuti surpriz te kura e blokut, ora 12. Le t'i japim shkurtit shije në festës. Alt Telekom dhe Eagle Mobile.